Najčešće je vizit pa substanc. Pasnje prim tim që mohet men, dhe pa një qëllim të matëshëm. Sidomos kërë kemë parasysh që Komisioni e Përgjërim majtë i fjalim në Kuvend Kosovës. Dhe në Kuvend Kosovës, kushdo që ka majtë fjalim, ka majtë fjalim ose për një pun që ka kry, ose për një premtim konkret që është në rrugësi për ta përmbush, kështu që ishte një vizit rutin, pa përmend as liberalizimin e vizave. Sikur se këtë ishte temë e shekullit 18, dhe ne jemi e shekullin 21. Nëse kriteret janë përmbush para shumë vitësh, dhe kjo që ndërën e tekst, beja duhet jetë serioze e përgjeshme, se është një raport kontraktual kur në kanë ufru në 2012-ën, u dhe refiusim për liberalizimin e vizav dhe kur ne kemë punuar gatë 2012-a. Dhe në 2018-ën që të përmbushim dhe gjitha kriteret, dhe tash thjeshtë e një rohët dhe të mos thuat asë gjë, mendoj që është teme ndishme dhe serioze. Nëse beja nuk leviz dhe i në fund të vitit, vërtet kredibiliteti saj në raport me Kosovën do tjetë në pikpytje.